Do ja në fakt në këto çaste me ndihmën e regjisë të shohim një video të siguruar nga Euronews Albania të momentit të shpërthimit të Tritolit në banesën e gjyqtarit të Shkodrës Tonin Sterkaj, të cilit ju vendos pra siç u thash më herët Tritol në banesë. Këshilli i lartë gjyqësor pritet të mblidhet sot për të marrë një vendim lidhur edhe me mbrojtjen e gjyqtarit. Un kam në këto çaste kolegun Teodor Gjerga, i cili mund të na bëjë një për shkrim, po themi, të gjitha saj që ka ndodhur konkretisht, ndërkohë ne vijojmë të shohim videon. Teodor, të lutem fillimisht më thuaj cilat janë informacionet e fundit që ke mundur të sigurosh dhe çfarë pritet të ndodhë pikërisht me gjyqtarin në fjalë. Tërë si dorela në fakt pak të reja ka se takon ngjarjes së rënd të ndodhur ditën e djeshme në Tritolin e vendosur pranë banesës së gjykatësit të Shkodrës zotit Tonin Sterkaj në orët e para të mëngjesit. Në fakt si shihet dhe nga pamjet dhe siç është raportuar dhe ditën e djeshme, duket një person i maskuar me kapele i cili në orët e para të mëngjesit rreth orës 3:30 minuta afrohet pranë portës hyrëse të banesës zotit Sterkaj, vendos një sasi lëndë plasëse dhe më pas largohet në këmpë me vrap në për rrugicat në rrugët e tjera të qytetit të Shkodrës. Me njërë duket se më pas sasia lëndës plasëse ka shpërthyer duke dëmtuar portën hyrëse në banesën e zotit Sterkaj. Dhe në këtë momente, pavarësisht se policia ka vijuar hetimet dhe ka marrë gjitha kamerat e sigurisë në perimetrin ku ndodhet banesa zotit Sterkaj, sërisht ende nuk kemi një emër personit të dyshuar si autor të mundshëm të kësaj ngjarje. Gjithashtu janë marrë në pyetje edhe zoti Sterkaj, por dhe familjarë të tjerë të tij, të cilët kanë dëshmuar që nuk kanë asnjë DNA se kush mund të jetë autori i dyshuar apo të kenë pasur konflikte të cilat mund të kenë shpënd në këtë ngjarje të rënd fakt të ndodhur në qytetin e Shkodrës. Policia po vjen hetimet dhe le të themi sërisht pista kryesore apo e vetmja hetimit beta te ajo e kanosjes për shkak të detyrës, ku duhet të thënë që për 25 vite zoti Tonin Sterkaj është avokat, më falni, gjyqtar në qytetin e Shkodrës, drejtues dhe shumë herë ka qenë pjesë e trupës gjykuese në gjykatën e shkallës së parë në Shkodër, por për disa vite ka shërbyer edhe në gjykatën e apelit në qytetin e Shkodrës dhe pas mbylljes së saj është vendosur sërish në gjykatën e shkallës së parë të qytetit të Shkodrës, kryesisht në çështjet penale. Le të themi ka pasur një reputacion të mirë, është një figurë e respektuar në qytetin e Shkodrës dhe me të paktën sa kam informacion ka pasur e ka kaluar edhe procesin e vettingut dhe vjen që të mbetet në detyrë pranë gjykatës së shkallës së parë në qytetin e Shkodrës. Ka pasur reagime në fakt nga gjithë drejtuesit e lartë të qeverisë shqiptare, por edhe nga dhoma avokatis në Shkodër, ku ditën e sotme ato kanë pasur një prononcim për media, të cilët të unifikuar në fakt kanë shprehur mbështetjen sa i takon gjyqtarit Sterkaj, duke e vlerësuar si shumë të rëndë ngjarjen e ndodhur ditën e djeshme, duke e cilësuar një ngjarje e cila cënon liritë dhe cënon ligjet, që cënon kushtetutën e Shqipërisë, duke cënuar gjithë shtetin. Prandaj i bëjnë apel që sa më parë le të themi shteti duhet marrë masa për të zbardhur të çështje dhe për të vënë para drejtësisë autorin e kësaj ngjarje. Për më tepër ndjekim një prononcim nga kryetari i dhomës avokatisë në Shkodër, zoti Anton Kosteri. Shkodër, duke marrë shkas nga ngjarja e ditës djeshme, ngjarja kriminale e rënd që ka ndodhur në orët e para të mëngjesit, ku ju e dini tashmë dihet botërisht se në banesën e gjyqtarit Tonin Sterkaj është vendosur një lëndë ekskluziv. Dhoma avokatisë Shkodër shpreh solidaritet dhe mbështetje maksimale për gjyqtarin Tonin Sterkaj dhe familjen e tij. Kjo ngjarje është cënim real i integritetit të shtetit dhe nivelit të sigurisë publike në qytetin tonë, e cila përveç se është shqetësuese për çdo qytetar, tregon edhe një herë vështërsitë e jashtëzakonshme që has çdo zyrtar në vendin tonë, veçanërisht magjistratet në kryerjen e detyrës së tyre të shenjtë. Ky veprim cënon rënd pavarësinë e gjyqësorit si një nga elementet thelbësor të procesit të rregullt ligjor dhe kërkon një kundërpërgjigje të organeve ligjzbatuese për zbulimin e së vërtetës. Dhoma avokati Shkodër inkurajon fuqimisht organet ligjzbatuese të zbardhin sa më parë këtë ngjarje dhe vendosin para përgjegjësisë penale të autorëve të ngjarjes.
duke shpresuar që ngjarjet e tilla të mos ndodhin më në qytetin ton dhe të zhduken, dhoma avokatisë Shkodrën e nënvizon se dhuna dhe presioni janë mjeti i gabuar për zgjidhjen e problemeve dhe veçanërisht të atyre që kanë të bëjnë me marrjen e shërbimeve të gjyqësorit. Pasi, drejtësia nuk mund të kërkohet nëpërmjet padrejtësisë. Kjo ka qenë edhe fjala e kryetarit të dhomës së avokatisë, por e gjatë do ndihmoj edhe një herë tjetër me videon, ku në fakt vihet re edhe shpërthimi i sasisë së tritolit në banesën e gjyqtarit. Siç u thash, një sasi e vogël tritoli u vendos para ditën e 28 prillit në portën e banesës së gjyqtarit gjykatës së shkallës së parë në Shkodër Tonin Sterkaj. Në momentin e shpërthimit ai ndodhej në banesë. Kamerat e sigurisë në banesën e gjyqtarit kanë filmuar autorin të veshur me rroba të errta dhe me maskë, i cili në rrugicë vihet re, shikoni, ka hyrë në këmbë, më pas afrohet pranë portës, vendos lëndën plasëse dhe largohet po ashtu në këmbë. Është marrë në pyetje vetë gjyqtari Sterkaj, por dëshmia e tij nuk është se i ka ndihmuar hetuesit, ai ka deklaruar se nuk ka pasur ndonjë çështje madhore në shqyrtim dhe se së fundmi nuk ka marrë kërcënime. Gjyqtari ushtron prej shumë vitesh detyrën e tij në gjykatën e shkallës së parë në Shkodër, ndërsa për një periudhë 2 vjeçare ka punuar edhe si gjyqtar në gjykatën e apelit të Shkodrës. Pas mbylljes së apelit, Sterkaj u kthye si gjyqtar në shkallën e parë të juridiksionit të përgjithshëm po të Shkodrës. Pista kryesore e hetimeve lidhet me detyrën e Tonin Sterkaj si gjyqtar, megjithatë janë duke u hetuar edhe pista të tjera. Do doja ta dëgjonim edhe një herë tjetër videon. Është kjo pra pikërisht videoja, ky është momenti i parë kur personi në fjalë mbërrin me tritolin dhe e vendos tek porta e më pas pat edhe shpërthimin, siç u thash, gjithçka është regjistruar nga kamerat e sigurisë banesave pranë banesës së gjyqtarit Sterkaj. Mirë, do ndalemi shumë shkurt në një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.